Drejtuar Zotit Lulzim Basha, deputet i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Për djeni trupi diplomatik të akredituar në Shqipëri. Detra drejtohet nga Komisioni i Rithemelimit Partisë Demokratike. Zotit deputet, Partia Demokratike e Shqipërisë në muajt e fundit është dashur të përballet me njësër sfidash dhe problematika serioze, të cilat pavarësisht rezultatit dramatik elektoral në zgjedhjet e përgjithshme, nuk e kanë tronditur moralin e demokratëve dhe besimin e tyre se familja jonë politike do të kthehet shumë shpejt një alternativë serioze qeverisë, e cila do të meritoj besimin dhe mbështetjen e shumicës së shqiptarëve. Fatkeqësisht, në të njëjtën kohë dhe jashtë vullnetit tyre, demokratëve u është dashur të përballen dhe me krizën më të rëndë të identitetit dhe demokracisë së brendshme të partisë që nga koha e themelimit të saj, veçanërisht për shkak të mos funksionimit të forumeve të saj vendimarrëse, si dhe të përvecimit të kompetencave të organeve qëndrore të partisë nga ish kryetari i saj. Të ndodhur në këto kushte, përballë indiferencës dhe pamundësisë për të ndryshuar situatën e demokracisë së brendshme nëpërmjet rikthimit në krye detyrës së organeve qëndrore të partisë. Një grup deputetësh, antarësh kryesie, antarësh e Këshillit Kombëtar, kryetar degësh, grup seksionesh, delegat organit më të lartë drejtues të partisë, Kuvendit Kombëtar, në përputhje me parashikimet statutore të Partisë Demokratike të Shqipërisë, morën përgjegjësinë historike të thirrjes Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike në datë 11/10/2021. Qëllimi i vetëm i kësaj thirrje ishte shpëtimi i Partisë Demokratike nëpërmjet rikthimit në legjitimitet moral, politik dhe statutor të funksionimit të saj, për ta rikthyer atë në misionin e saj fillestar si shpresë për demokratët dhe njerëzit e lirë të këtij vendi, në mbrojtjen e vlerave perëndimore dhe euroatlantike. Me vendimin numër 6 datë 11/10/2021, Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike të Shqipërisë, organi më i lartë i saj në zbatim të statutit, ka vendosur shkarkimin tuaj nga detyra për thyerje të rëndat statutit të Partisë Demokratike, për vetësim të kompetencave të organeve qendrore të Partisë Demokratike, si dhe dëmtim të rënd të interesave politike dhe elektorale të saj. Pavarësisht se sipas neni 43, gërma Q e statutit, kjo vendimarrje mund të ishte vetëm e Kuvendit Kombëtar të Partisë Demokratike, ky i fundit, në respekt të mira demokratëve, të cilët në datë 13/10/2021, kanë votuar për kryetarin e Partisë Demokratike sipas parimit një antar një vot, vendosi ta ratifikonte vendimarrjen për shkarkim nëpërmjet referendumit në të gjithë antarësinë, të mbajtur po sipas të njëjtit parim, një antar, një votë. Referendumi konfirmues është mbajtur në datë 18/10/2021, sipas disponimeve të Kuvendit Kombëtar në vendimin e sipër cituar, dhe rezultati i tij përfundimtar, sipas procesverbalit bashkëlidhur, sankcionon se 43.385 demokratë, nga 43.879 demokratë votues, kanë vendosur në favor të vendimit Kuvendit Kombëtar dhe për shkarkimin tuaj nga detyra e kryetarit Partisë Demokratike të Shqipërisë.